sem zamotala do dobro kada je energija. Ali... Šta stavi do toga? Samo mogu prijeliti. Vraćaš da je deo plaća za sebe nije baš neprofantno ili je šta želimo da natije? Dicas, këtu janë shumë probleme pëse nuk e rrisë që i falë borgjet e para vitit dhe jemi një anar 2009, do me thonë kjo e përshinë gjithë teritorin në Kosovë. Pra është një proces që nuk sigurën gjithë përshirje, po në fakt është një... Qfar është rëtësishme për gjendje energetike së kur flasë në Kosovë, është veri të Kosovës, është se komunat në veri su zadužene za njih u smislu elektrosnabdevanja elektroprivrede Srbije. Përgjecim për furnizim me rrujim, për shumë elektroserbija për Mitrovic, Zubin Potok, Leposlavić, dërsa komuna Zveçan furnizua me rrujim nga kombinati Trepća. Ono što jesu ajo, qfar? Što jeste neka praksa koja është një praktikë që të kërëvecit dhe të shme eksiston si problematik për disa vjetës tani në është mos pagesa e rrymës se që ka përmend edhe kolegin nga mitinja që në 99 dhe si pas ullumtimit të cilë i ka bërë organizata jo në vitin 2016 të dhënat të regojnë se diska në bitë gjysma e qytetarëve nuk e paguajnë regullisht faturë për rrënë shkundzuar dhe se gati gjysma e tyre kanë borgje të cilat te kalojnë 3 vjetë. Të dhënat të regojnë se vetëm 10% të qytetarëve e regullisht paguajnë shpenzimet për rrëm, ajo se qëfar qytetarët si problematik shojnë për funizim të rrëmës është infrastruktura e dobët respektivisht sistem i vjetërsuar i distribuimi të rrëmës pas taj drejqimi dobët publik e në veçanti infrastruktur shumë dobët në biset rurali gjithashtu edhe daljet e rrëmës janë diçka të cilin qytetarët të përmendit si një problematik që ndërlidhet me rrymë, ndërsa theksojnë se në një vitet e fundit është përmirësuar situata në këtë fush, kërri disa prej pikave kyqe të marveshjes për telekomunikimet kanë të bëjnë me fitimin e numrit për Kosovën dhe regullimin e fushës e telekomunikimeve në komunat Mitrovicë Veriore, Zveçan, Zubin Potok dhe Leposavec, respektive 4 komunat Veriore të Kosovës, sa i për këtë kodit për Kosovën. Unë me disa kolegë nga Prishtina komunikuar për të qështje, por nuk do të ndalim shumë në këtë, vetëm do të thëmë se me dy shkurt të këti viti, pra, të vitin 2018 ka filluar se funksionuar i numri 33, që është edhën, ndërsa nga ju do të doja të gjithës e gjatë diskutimit të dëgjoja se cfarë është eksperiencë e juaj dhe si funksionon këtë numër sot, pra, për këtë marveshje. Gjithashtu ishën parancartuar disa afate një afatet e para ishe në vitin 2013, duke marrë parasysh që të gjitha këto fusha ishe përmendu në vitin 2013 gjatë marrëveshjes së parë për normalizimin, me gjithat më vonë ka filluar zbatimi pikave të caktuar të marrëveshjes, respektive energjetike dhe telekomunikimet që në të vërtetë
të thonë, nuk ishin pjesë paketë për pak ose parë, gjithë se si klasëm edhe për këtë marveshë ishin përcaktuar disa fatet, disa kurët të cilat në përgjithësi nuk janë respektuar në fillim, por fakt është se ka filluar se funksionuar kodi për Kosovën dhe se telekomunikimet kanë dohë pra ndryshimin e telekomunikimet në veritë Kosovës. Ajo qëfar para zbatimit të këtë sa marveshë ishte rasti, ishte se në veritë Kosovës për telekomunikim ishën përgjegjës tre operatorë e këta janë Telekom Serbia, Telenor dhe VIP. Dhe ajo qëfar është ndryshimi kyç pas zbatimit të respektive është qëfar është ndryshimi kyç në veritë Kosovës pas zbatimit të marveshjes për telekomunikim është themelimi i kompanisë MTS DOO pajtime digitalizacionin kosovar e cila në regjistrin kosovar pra është regjistruar me 16 dhjetor 2016. Në të njëjtën kohë kanë pushuar se funksionuar i operatorët Telenor dhe VIP, të cilët gjithashtu gjatë asaj kohë ofronin veprimtarinë.